Hello everyone, përshëndetje të gjithëve. Ja ku jemi sërish së bashku me video në radhës. Ky është mësimi 9 i gjuhës angleze me përkthim në gjuhën shqipe. Ne si gjithmonë do të lexojmë tekstin në gjuhën angleze dhe në vazhdim do ta përkthejmë. Dhe më pas do shikojmë fjalët e reja. Mos harroni të bëni like videos nëse ju pëlqen. Atëherë, le të fillojmë me leximin e tekstit. The starfish. Last summer, I took a trip to an island. I had a lot of fun. I sat and watched the waves and listened to the ocean. I learned to identify birds. I discovered pretty things and enjoyed the taste of the new foods. It was a very nice time. One evening, I took a pleasant walk by the ocean. When the waves came in, many starfish fell on the beach. Some starfish went back into the water, and they were safe. But other starfish were still on the sand. They would die if they did not get into the water. There were many starfish on the beach that night. It made me sad, but I knew I could not fix the problem. I stepped very carefully so I did not damage them. Then I saw a little girl. She was also sad about the starfish. She wanted to prevent all of them from dying. She asked me if I could perhaps help her. To be frank, I don't think we could do anything, I said. The little girl started to cry. She sat back against the rock and thought for a while. Finally, the emotion was gone. She stopped crying and stood up. Then she picked up a starfish and threw it into the water. "What are you doing?" I asked her. But she did not answer me. She just threw as many starfish as she could. "You cannot save all of them," I said. She stopped to look at me. "No, I cannot save them all," she replied. Then she picked up a very big starfish and said, "But I can save this one." And then she smiled and threw the starfish as far as she could into the ocean. Starfish, an animal shaped like a star that lives in the water. Ky është edhe leximi I tekstit në gjuhën angleze. Tani le të fillojmë me përkthimin e tekstit. The starfish. Ylli I detit. Last summer, I took a trip to an island. Verën e kaluar, bëra një udhëtim në një ishull. I had a lot of fun. Unë u argëtova shumë, do me thënë, kur shkova unë verën e kaluar në një ishull, do me thënë për një udhëtim, unë u argëtova shumë, unë kalova një kohë shumë të mirë. I sat unë ula and watched the waves and listened to the ocean. Ula dhe po shikoja dalgët ose valët dhe dëgjoja oqeanin. I learned to identify birds. U mësova të identifikoja zogjtë. I discovered pretty things and enjoyed the taste of the new foods. U zbulova gjëra të bukura dhe shijova shijen e ushqimeve të reja. Do me thënë, taste, shijoj, new foods, ushqime të reja. It was a very nice time. Ishte një kohë shumë e bukur. Do me thënë, kishte kaluar shumë mirë. One evening, I took a pleasant walk by the ocean. Një mbrëmje, bëra një shëtitje të këndshme pranë oqeanit. When the waves came in, kur dalgët dolën në breg të detit, many starfish, shumë ylla deti, fell on the beach, ngelën në rërën e plazhit.
do me thënë ngelën nga në breg të detit. Some starfish went back into the water. Disa nga yllat e detit shkuan, u rikthyen prap në ujë, I mori dalga prap në ujë. And they were safe. Dhe ata ishin të sigurt. But other starfish were still on the sand. Por yllat ose peshqit e tjerë ishin akoma në rërën e plazhit, që të japim një kuptim më të qartë. They would die if they did not get into the water. Ata do të vdesin nëse nuk do rikthehen brenda në ujë. Into përkthehet brenda. Water, ujë. There were many starfish on the beach that night. Aty, atë natë, ishin shumë ylla deti në plazh. It made me sad. Unë u mërzita shumë. But I knew I could not fix the problem. Por, unë e dija se nuk mund ta rregulloja problemin. Do me thënë, unë e dija se nuk mund t'i shpëtoja ata. Ky është përkthimi më I saktë. I stepped very carefully so I did not damage them. Unë ecja më shumë ngadalë, kështu që mos t'i dëmtoj ata. Damage, dëmtoj. Them, të më thënë, ata, peshqit, yllat e detit. Then I saw a little girl. Atëherë, aty unë pash një vajzë të vogël. She was also sad about the starfish. Ajo ishte gjithashtu e trishtuar për yllat e detit. Do me thënë, e mërzitur. She wanted to prevent all of them from dying. Ajo donte të parandalonte vdekjen e të gjithë yllave të detit. Do me thënë, ajo donte t'i shpëtonte të gjithë yllat e detit. She asked me if I could perhaps help her. Ajo me pyeti mua nëse unë ndoshta mund ta ndihmoja atë. To be frank, që të jemi sinqert, I don't think we could do anything. Unë nuk mendoj se ne mund të bëjmë ndonjë gjë. I said, unë thash. The little girl started to cry. Vajza e vogël filloi të qante. She sat back against a rock and thought for a while. Ajo ul përballë një shkëmbi dhe mendohej për pak kohë. Do me thënë po rrinte në mendime. Finally, më në fund, the emotion was gone. The emotion was gone. Emocionet nuk ishin më. She stopped crying and stood up. Ajo ndaloi së qari dhe u ngrit në këmbë. Then she picked up a starfish and threw it into the water. Atëherë, ajo mori një yll deti dhe hodhi atë në brenda në ujë. Threw e hodhi. What are you doing? Çfarë po bëni ju? I asked her. Unë e pyet atë. But she did not answer me. Por ajo nuk mu përgjigj mua. She just threw as many starfish as she could. Ajo thjesht hodhi sa më shumë ylla deti që mundej. You cannot save all of them. Ti nuk mund të t'i shpëtosh ato të gjithë. I said, unë thash. She stopped to look at me. Ajo ndaloi duke me parë. Do me thënë, po mendoj se çfarë do me thoshte. No, jo, I cannot save them all. Unë nuk mund t'i shpëtoj ato të gjithë. Do me thënë, yllat e detit. She replied. Ajo ju përgjigj. Then she picked up a very big starfish and said. Atëherë, ajo mori një peshk, një yll deti të madh dhe tha. But
I can save this one, por unë mund të shpëtoj këtë. And then she smiled and threw the starfish as far as she could into the ocean. Dhe pastaj, ajo qeshi, buzë qeshi, dhe hodhi yllin e detit, aq larg që mundi, brënda në oqean. Starfish, përkthehet yll deti, si stam, an animal shaped like a star that lives in the water. Një kafsh në formën e një ylli që jeton brënda në ujë. Ky është edhe përkthimi i tekstit në gjuhën shqipe. Tani do fillojmë me fjalët e reja. Perhaps. Perhaps përkthehet ndoshta. Perhaps is used when you say that something could happen. Ndoshta, perhaps është përdorur kur themi se diçka mund të ndodhë. Perhaps I will eat an apple for lunch. Ndoshta, unë do ha një moll për drekë. Pleasant. Pleasant përkthehet e këndshme. If something is pleasant, nëse diçka është e këndshme, you enjoy it. Ju e shijoni atë. The character had a pleasant look on his face. Personazhi kishte një pamje të këndshme në fytyrën e tij. Prevent. Prevent është të parandalosh. To prevent something is to stop it from happening. Të ndalosh diçka është të ndalosh atë që të ndodh. The handcuffs prevent me from moving my hands. Do më thënë, handcuffs përkthehet prangat. The handcuffs prevent me from moving my hands. Prangat më penguan mua që të lëvizja duart. Rock. Rock përkthehet shkëmb. A rock is a hard thing in the dirt. Shkëmbi është një gjë e fortë në papastërti. I stuck the rocks on top of one another. Grumbullova gur mbi njëri tjetrin. Save. Save përkthehet të shpëtosh. To save something is to keep it from being hurt. Të shpëtosh diçka ose dikë është ta mbrësh atë që të mos lëndohet. I want to help save the world. Dua të ndihmoj në shpëtimin e botës. Step. Step përkthehet hap. To step is to walk. Të shkelësh është të ecësh. Be careful where you step. Kujdes, ki kujdes se ku shkel. Still përdoret ende. Still is used when you say that a situation keeps going. Still, do me thënë, ende përdoret kur themi se një situatë vazhdon. They are still waiting in the line to get tickets. Ata janë ende duke pritur në radhë për të marrë biletat. Tickets përkthehet biletat. Taste përkthehet shije. A taste is the flavor something makes in your mouth. Shija, taste është shija e diçkaje që bën në gojën tuaj. The taste of the fruits was sweet. Shija e frutave ishte e ëmbël. Through. Through do të thot hedh. To throw something is to use your hand to make it go through the air. Të hedhësh diçka është të përdorësh dorën tënde që ta hedhësh atë nëpërmjet ajrit. Air, ajri. Hand, dora. The pitcher can throw the baseball very fast. Shtamba ose lojtari, që të japim një kuptim më të thjeshtë, mund të hedh baseballin shumë shpejt. Wave. Wave do të thot val ose dalgë. A wave is a line of water that moves higher than the rest of the water. Një val është një vi ujë që lëviz më lart se pjesa tjetër e ujit. Water was filled with large blue waves. Uji ishte i mbushur me val të mëdha blu. Against. Against përkthehet kundër. To be against something is to be touching it or opposed to it. Të jesh kundra diçkaje do të thot ta prekësh atë ose ta kundërshtosh atë.
They both leaned against the wall. Të dy ata u mbështetën pas murit. Beach përkthehet plazh. The beach is a sandy, rocky place by the ocean. Plazhi është një vend merrër ose shkëmbor buz oqeanit. The little girl built a sandcastle on the beach. Vajza e vogël ndërtoi një kështjell në plazh, në rër. Damage përkthehet dëmtoj. To damage something is to break it. Të dëmtosh diçka është ta thyesh atë. The car was damaged in the accident. Makina u dëmtua në aksident. Discover përkthehet të zbulosh. To discover something is to find it for the first time. Të zbulosh diçka është ta gjesh atë për herë të parë. I discovered some new information in this book. Unë zbulova disa informacione të reja në këtë libër. Emotion përkthehet emocion. An emotion is how you feel. Emocioni është se si ndjehemi. Anger is a common emotion that we all feel. Zemrimi është një emocion i zakonshëm që ne të gjithë e ndjejmë. Anger është zemërim. Is a common është diçka e zakonshme, common e zakonshme, that we all feel, që ne të gjithë e ndjejmë. Fix është rregullosh. To fix something is to make it work. Të rregullosh diçka është ta bëjmë atë të punojë. My dad has many tools to help him fix broken things. Babai im ka shumë mjete për të ndihmuar të rregullojë gjërat e prishura. Frank përkthehet të sinqert. Kur themi një bisedë të sinqert. If you are frank, nëse je i pastër në një bisedë, ke thënë të vërtetën, you are being very honest. Ti ke qenë shumë i sinqert. The teacher had a frank discussion with her students. Mësuesja kishte një bisedë të sinqert me studentët e saj. Identify, të identifikosh. To identify something is to be able to name it. Të identifikosh diçka do të thotë të jesh në gjendje të emërtosh atë. I used the file to identify his name. Unë përdor adosjen për të identifikuar emrin e tij. Island ose Iceland përkthehet ishull. An island is a land in the middle of the water. Ishulli është një tokë në mes të ujit. Japan is a group of islands. Japonia është një grup ishush. Ocean përkthehet oqean. The ocean is all of the salt water that surrounds the land. Oqeani është i gjithë uji i kripur që rrethon tokën. The ocean can make powerful waves. Oqeani mund të bëj dalgë ose valë të fuqishme. Ky është edhe fundi i mësimit 9 të gjuhës angleze me përkthim në gjuhën shqipe. Ju falenderoj që më ndoqët edhe në këtë video. Mirupafshim dhe shihemi në videot e ardhshme.